Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në Shkodër gjatë këtij viti ka vendosur 20 xhoba dhe ka paralajmëruar 350 të tjerë për shkak të shkeljeve të kushteve higjienosanitare. Drejtori i AKU Shkodër, Gjergj Sokoli, shpreh se xhobat kryesisht janë për dyqanet e mishit apo dhe për markete të ndryshme. AKU-ja vazhdon aktivitetin e saj me inspektorët në teren. Ne kemi bërë me kontrollin e cilësisë ushqimore, me kontrollin primtarisë veterinarisë, së bashku me punën që ne kemi organizu. Besoj se kemi arritur në një farë qëllimit. Qëllimi jonë është që ne qytetarëve qytetit tuën të sigurojmë në lidhje me punën që ne po bëjmë në teren. Sa i përket inspektimit për inspektorët e AKU Qarku Shkodër, është vazhdimësia në lidhje me cilësinë e ushqimit ka të bëjë kryesisht tek skadenca e ushqimeve që ne kemi konstatuar. Për këtë vit janë marrë masa administrative 22 masa dhe 350 paralajmërime. Kjo ka ndarë në vijim të inspektimit që kanë bëjë inspektorët e terrenit. Drejtori i AKU ka një apel tjetër për subjektet që të mos shesin produktet të skaduara, si dhe të mos abuzojnë në fesat e fundvitit. Ju bëj thirrje të gjithë subjekteve, të janis nga biznesi i mesëm, i vogël dhe i madh, gjithmonë në lidhje me tregtinë ushqimore, të gabojnë asnjëri nga këto subjekte që të përdorin ushqimet skaduara. Për këtë i bëj thirrje qytetarëve të qytetit Shkodrës, të qarkut Shkodrës, të jenë parë nesh në lidhje me këtë problem shqetësues. Problemi pra mbetet ky inspektimi si nga piku, që është pika kalimi kufitar, e deri në konsumimin e ushqimit nga konsumatori venës. Gjithashtu bëjthire edhe gjithë subjekteve që organizojnë evente me rastin e festave të fundvitit, që ti jenë shumë koshent në realizimin e kushteve higjienosanitare, të cilën në disa subjekte keni konstatuar shkelje dhe kemi marrë masa paralajmërimit, gjithashtu edhe masa administrative. Inspektorët e AKU Shkodër do shtojnë kontrollet në të gjithë subjektet, kjo dhe për shkak të festave të fundvitit, ku shtohet konsumi i blerjeve të ushqimeve dhe produkteve të tjera nga qytetarët.